Deutschkurs für Albaner, präsentiert von Kirchka Red Deutschland. Niveau A1, 1, Lektion 16. Jemanden vorstellen. Der Präsentäum Dicker. Në leksionin e kaluar mësuam gjinit e emrave në gjermanisht. Në këtë leksion do të mësojmë të prezantojmë dikën tjetër. Në leksionin e kaluar, mësuam që nyjet, pra artikel, ndahen në der, di, das. Der për emrat në gjinin maskullore, di për emrat në gjinin femërore, dhe das për emrat në gjinin asnjëanse. Duhet të mbani mend, për të prezantuar dikë, përdorim gjithmonë das, për të treja gjinit. Beispiel: Wer ist das? Das ist meine Freundin Mia. Kush është kjo? Kjo është shoqja ime, Mia. Pra, në këtë rast kemi gjinin femërore, por përdorim gjithsesi das. Wer ist das? Das ist Tom. Kush është ky? Ky është Tom. Në këtë rast është gjinia maskullore dhe përdoret gjithsesi das. Pra dhe pyetja dhe përgjigja shtrohen në gjinin asnjëanse, dhe pse kemi të bëjmë me gjinin femërore ose maskullore. Wer ist das? Das ist Tom. Tom, ist 10 Jahre alt. Kommt aus Deutschland. Ist Schüler und wohnt in Dresden. Kush është ai? Ai është Tom. Tom, pra zëvendësohet me përemrin vetor ai, ai është 10 vjeç. Ai vjen nga Gjermania.
Heischen Zönes, Theton, na Dresden. Wer ist das? Das ist meine Freundin Mia. Sie lebt und arbeitet in Frankfurt. Sie ist Krankenschwester. Sie arbeitet im Krankenhaus. Kuschesht ajo? Ajo ësht shoqja ime, Mia. Ajo jeton dhe punon në Frankfurt. Ajo ësht infermiere. Ajo punon në spital. Të njëjtën pyetje mund të drejtoni dhe për kafshët. Wer ist das? Das ist mein Pferd. Es ist 5 Jahre alt. Ky është kali im. Ai është 5 vjeç. Pra, për emrat që janë në gjinin asnjanëse, përdoret es. Es ist 5 jahre alt. Pyetjet kryesore në vetën e tretë. Wer ist das? Woher kommt er, sie, es? Wie alt ist er, sie, es? Wo wohnt er, sie, es? Welche Sprachen spricht er, sie, es? Was sind seine, ihre Hobbys? Was ist er, sie von Beruf? Kush është ai ajo? Nga vjen ai ajo? Sa vjeç është ai ajo? Ku banon ai ajo? Cilat gjuhë flet ai ajo? Cilat janë hobit e ti e saj? Çfarë profesioni ka ai ose ajo? Das ist Mark. Mark kommt aus Italien. Er ist 22 Jahre alt und wohnt in Leipzig. Mark ist Kassierer. Er arbeitet bei Lidl. Mark spricht Italienisch und Deutsch. Seine Hobbys sind Schwimmen und Laufen.
Ky është Marku. Marku vjen nga Italia. Ai është 22 vjeç dhe jeton në Leipzig. Marku është aktar. Ai punon tek Lidl. Marku flet italisht dhe gjermanisht. Hobit e tij janë noti dhe vrapimi. Plural. Wer sind Sie? Das sind Lena und Mia. Sie sind Arbeitskolleginnen. Ato janë kolege pune. Dhe në këtë leksion kemi përgatitur një ushtrim kontrolli. Prezantoni një mikun ose mikën tuaj në koment. Noch etwas Zeit, dann empfehlen wir euch unsere Social Media Kanäle für mehr Videos und andere interessante Inhalte. Genießen, teilen, abonnieren. Duke ju falendëruar për shikimin, ju ftoj të abonoheni në faqen ton YouTube. Si dhe mund të na ndiqni në komunitetin ton Facebook dhe Instagram. Çdo ditë do të publikojmë një leksion të ri gjermanisht. Mirë dëgjofshim në leksionin e ardhshëm.